E keni menu në herë se qka është bashkë sinceriteti? Qka të me thonë sinceritet? Në qofë se këshyrë në librin Allahut Azzawajal, është që Allahu Subhanahu wa Ta'ala sinceritetin e ka përmen me një formë jashtëzakonisht interesante, sa që çuditesh kur të pajsh se çfarë forme interesante ka përmen Allahu Azzawajal sinceritetin. E kur të nishtë ashti, keni me thonë nuk ka të baj kjo me sinceritetin. Edhe kemi u befasu që është ka mundësi Allahu Azzawajal me të sqaru ty sinceritetin me qitë punë. U këshirë me qëka ka përmenë Allahu Azzawajal edhe me qëka ka lidhë Allahu Azzawajal sinceritetin. Sinceritetin kër ka dashme në kalzu, ka thonë tamel i sinqert. Jo. Lebenen khalësën, tamel i sinqert. Tamel i sinqert. Tomli edhe sinceriteti neve nuk na lidhet kur ka vllazni, hiç. Por shkak se na edhe mendja jonë vllazni është e shkurt, domthonë mos më kanë rahmeti Allahut, më nën sugjana të shumë problem me mësuna diçka. Nga vllazni, kur më kuptu ti çka është sinceriteti, këshire tomlin. Edhe sheh, edhe përcjellë. Këshire pe ku i del tomli i lopës, e sheh edhe fillon me kuptu sinceritetin. Tomli lopës vllazni del prej aty ku është mish, qak. Limf, ajo qka realisht nuk ka të baje me tamel. Gjithë qka qka egziston pe aty pe ku e del tamli lopës është diqka që s'ka mundësi me u lidhë me kanë me tamlin. Do më thonë, mesh nuk mund është me lidhë me tamel, gjaks mund është me lidhë me tamel, limfën nuk mund është me lidhë me tamlin. Do më thonë, gjithë qka qka është e pa mund është me mu prodhu tamel. Kur del tamli, del tamel. I sinqert. A diqka i bjene sinqert vlasni. Ata që kanë grumbullu tamen të lave marën vesh të shtimirë shumë. Kur të ka mjel dikush tamlin e lopes edhe ka grumbullu 3 litra, 5 litra tamel. Në 5 litra tamel, në qofë se ka ra një pik gjak, në ta, vish një pik gjak, është duft me gjua ta tamel. Nuk është kanë me sinqert. A kuptove që ka është sinceriteti vëzni? Sinceriteti është duhet me ka një këthjelt i pasht. Të është i pëkthejmë vetën tonë. Qëka du me thonë, qysh me ba na një vej për sinqert? Na qysh me ka në sinqert? Edhe në qysh lojnë? Në vetën tanë e ti, në vetën tanë, në krytë tanë, në trupin tanë, kiti plot ushtri, në vetën tanë, ki plot ushtri cilat pretendojnë, nëse cilat piktyne ushtri e menon me marë flamurin tanë, edhe me quty ka dan aj. Për shamëll, e pëshi jonë, bashdimisht tentojnë që me marë flamurin, aj me kanë komandant joti, edhe me të komandu ty që epshë me qua atje dhe atje. Apo? Lakmia pretendon që aj me marë komandën tanë dhe aj me të komandu ty, dhe me thonë, përshka këtë lakmis ti me bakta dhe këta. Gjelozia që e kemë, pretendon që me marë bajrakin tanë, edhe me marë komandën tanë, edhe gjelozia me qua atje, edhe me qua atje. Inati, këtë këtojnë ushtrinë vetën tanë që ti kinë trupin tanë. Pej, këtë në ushtrive, ti duhet me provue, me nxjerë një fjalë, të pashtë si tamli, pa pik i nati, pa pik gjelozije, pa pik kurgjafin ta, dhe më thënë, pa kurgjafin, e qëtë fjalën të pashtë si tamli, e prej punën halal, me kurfar interesi, veç për hirtë Allahot, që kjo është sinceriteti, vanë, që kjo është sinceriteti, të është i, kur të mashveshti, që ka do më thënë sinceriteti, të është i e provën ti me kane sinqert. E provon me e thonë një fjallë, pa e thonë atë fjallën për inatit atina. Me bo një vepër, pa e bo për lakmi, ose jo për gjelozit atina. Edhe provon që veprat e tua, fjallët e tua, veprimet e tua, hapat e tua, veqa jote, gjithë shka që ka banë me kanë e sinqert edhe paqë si tamli.